Te ka bën aty? Po, po më njërë në mi të bu dhe paketet në i bujohet, këtë në sen se më mërdhina përse, në zonë i bura. Një me a? Hej, a për dë, dë rakit rushit, madhanionit atje, për të ndzeke, për të knaqke, a qojt për? Ja, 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 ik se haramos kjo, po mushe që si, hey. Të bu se as strui s'kom, as drun s'kom, u mërdhina, shkova për, to se pi, haram. A zonë s'kom, po që kjo për më ndzeke, knaqke, ha? Haram, se pi, kur se pi. Po, pse është haram, kur është prej rushit? A, rushit është haram? Jo. A ha rushin ti? Po e ho për s'kom hiq, a ha rushin, ku me honë dini tërë? Po që, që këto që më ka dhonë aj, ha që nëzeju sëtë të një shnësh. Nuk se, e pi. Qyre, prej rushit është vi që përpunume. Po e dione që është prej rushit dhe përpunume, po unë se pi së është haram. E qërë, qërë. A di që farë nëzitit mrena. Rushë, së është haram hiq, prej rushit, e përpunume, e nëzjert. Edhe birra bëhot pe elbi, edhe elbi s'është haram. E di, po, a di shka, uja është haram me pi. Jo, s'është. E kur e përpunën, a e pina pet? Kur e përpunën ju. Estash, se pija s'në haramo. Ju s'du është bërë mërdhinjë, ani. Ta pisë në barkë, ha? Oh. O, zëtë, për nalë e pak se u mërdhina. Ani, ani, fukar Allah, këm keqë u bëllë, të është edhe burën maranën, e këni Ramazonin që me një njëmë, po. Qaj, nëzjet me të përpunun, ose pi të përpunun, t'hiqë!